Si rezultat i njëtimi disa vjeçar, është bërë mundur zbardhja dhe dokumentimi me prova ligjore i ngjarjes së ndodhur në vitin 2015 në Kurmin, ku u zhduk në rrethana misterioze shtetasi i imitur Mariglen Gjonej. Pas hetimit 2 vjeçar, nga ana e prokurorisë për krimet e rënda, është vendosur pezullimi i hetimit, pasi nuk u bë mundur identifikimi i autorit të kësaj ngjarje të rëndë kriminale dhe dosja hetimore e pezulluar i ka kaluar strukturat specializuara të hetimit në drejtorinë vendore të policisë Lezhë për veprimet më të mëdha për zbulim autori. Në vijim të veprimeve hetimore ka rezultuar se me datën 3/4/2022 në vendin e quajtur Shëllinc, në afërsi të hidrovorit në fshatin Adriatik, njësia administrative Fushkuqe Kurbin, u gjetën eshtra dhe mbetje kockore humane, të cilat pas ekspertimit biologjik rezultoi se i përkisin shtetasit të zhdukur 7 vite më parë të miturit 16 vjeçar Mariglen Gjonej. Pas rifillimit të hetimeve nga prokuroria rrethit gjyqësor Kurbin, strukturat e hetimit në drejtorinë vendore të policisë Lezhë, duke angazhuar ekspertët më të mirë, se si dhe duke përdorur metodat speciale të hetimit, nëpërmjet kryerjes së veprimeve të shumta hetimore, marrjes së dëshmive, ballafaqimeve, si dhe analizës së tabulatave dhe qelizave telefonike në interes të këtij hetimi, kanë bërë të mundur identifikimin e autorit të ngjarjes shtetasit Kristian Cenaj, 30 vjeç, lindur në Mamurras dhe banues në Ferr Trash Kurbin. Në këto rrethana, me datën 10/10/2022, është bërë ndalimi i shtetasit Kristian Cenaj, i datëlindjes 10/12/92, lindur dhe banues në Mamurras Kurbin, për veprën penale, vjedhje me pasojë vdekjen, parashikuar nga neni 141 i kodit penal. Ndalimi i tij është bërë pasi me datën 18/5/2015, shtetasi në fjalë dyshohet se ka vrarë të miturin 16 vjeçar Mariglen Gjonej për përfitim pasuror, konkretisht vjedhjen e disa stendeve me vlerë si orë dore të markës Rolex dhe varse floriri e tjerë, që i miturin ka patur me vete ditën e ngjarjes kur është dukur. Drejtoria e vendore e policisë Lezhë është angazhuar maksimalisht për të bashkëpunuar me qytetarët, me prokurorinë dhe agjencitë e tjera ligjzbatuese me qëllim parandalimin, evidentimin dhe goditjen e krimit dhe të çdo paligjshmërie.